Teknik të klubit futbolistik Shkëndija, Ernest Gjoka, tashmë ka nisur punën me kuqezinjt, duke zhvilluar pas ditën e djeshme seancën e parë stërvitore. Tekniku shqiptar është njoftuar për së afërmi me futbolistët dhe me njëherë janë përveshur punës për të pretenduar të kthejnë planet në vepra. Ka marrë në një klub si Shkëndija që mbi të gjitha është një klub profesionist, është një klub i ndërtuar me shumë kujdes, i ndërtuar në bazë të një institucioni të rëndësishëm, që i nivelitet një futbollit modern. Kështu që pushtimet e para të mia janë shumë të mira dhe mendoj dhe shpresoj që këto pushtypje që do kem sot, ti kem gjatë gjithë kohës që do punoj me ju. Se të vishke Shkëndija është një sfidë e madhe dhe dihet që Shkëndija kërkon gjithçka, kërkon të jetë gjithë kohës i suksesshëm, të jetë kampion, të ecë shumë në Europa League, në grupet e Europa League-s apo pse jo edhe Champions League-s. Kështu që të gjitha këto unë i di dhe kjo më ka nxitë më shumë që të marr përsipër këtë sfidë, që është një sfidë e vështirë, por dhe një sfidë e mundur. Trajneri i ri do të kërkojë të shfrytëzojë maksimalisht pauzën ndërkombëtare për të njohur sa më mirë me grupin, megjithëse pjesën më të madhe të kësaj periudhe do të jetë pa shërbimet e reprezentuesve Egzon Bejtullaj, Marian Radeski, Arbin Zejnullaj dhe Lart Sadriu.